Ambjente dhe personajet e përfshirë në njërën kriminalet dje në lushnjë nuk kanë qënë të panjorë për policinë dhe opinionin publik. Pikërisht për lokalin kër ndodhë njërëja ish kreministri Sali Berisha dhe të në shkur të këti viti, si ishte këthyre në vatër të aktiviteteve kriminalet të personajëve që kontrolonin qytetin. Në denoncimin që njësët me dëshmi horror për lushnjen, përmende dhe barë pedonale, ku thuaj së si kë lokal, kështë dhe zënë trotuarin dhe shërbente si një pikë shpërndarjes të drogave të forta. Ky ambienti është biznesi i tyre bar kafe pasticeri pedonale. Këtu tregohet që është zënë trotuari në një kohë kur këta hallexhinj që tregtonin farë dhe cigare të hapura për të mbajtur shpirtin gjallë, duke i tërhequr policia zvarr. Mos u çuditni, sepse të gjitha ngjarjet e bujshme dhe vrasit që kanë ndodhur në qytet gjatë këtyre kohëve janë pa autor, sepse ata që duhet i zbulonin dhe kanë për detyrë sepse paguhen nga taksat tona, kanë zgjedhur të shërbejnë krimit duke qenë të dy ose tre punësuar e duke qenë në ortakëri me ta. Brënda bizneseve të tyre trektohen dhe drogat të forta, si kokain dhe kanabis, që blihet shpesh edhe nga adoleshentet. Më të ishkru e Ministri Sali Berisha shkruan se kjo dëshmia i qytetarëve të lushnjës, tregonë se si kjo qytet e lëngonë në kësetrat e hakmarjes për drejtësi dhe bosit të saj, landë shytim.